propozuar që në këtë projektligj, projektligjin për turizmin, të pezullohen punimet e ndërtimit përgjatë kohës së sezonit turistik, duke garantuar një zhvillim më të qetë të sezonit dhe cilësi më të lartë të ofertës turistike në vendin tonë. Dhe gjithashtu, meqenëse po diskutohet ky projektligj dhe ka pasur prej kohësh disa propozime që kanë të bëjnë me sigurimin e një kuadri më të përditësuar dhe fleksibël të kategorive të strukturave akomoduese në përputhje me zhvillimet e tregut turistik. Po ashtu, edhe ndërhyrja që në fazën e projektimit dhe të lejes së ndërtimit për të gjitha strukturat akomoduese, se ajo që ka ndodhur shpesh në Shqipëri është që një strukturë nis për pallat dhe përfundon hotel. Dhe mendoj që që në fillim duhet të nisi për hotel dhe duhet të përfundojë hotel. Dhe gjithashtu një çështje tjetër ka të bëjë me unifikimin e procedurës së kategorizimit dhe klasifikimit nga Ministria përgjegjëse për Turizmin. Jemi në një moment historik të zhvillimit të turizmit në Shqipëri, por mendoj që pjesa që lidhet me kategorizimin, pra me ato që quhet yjet, duhet të jetë diçka e standardeve më të mira. Referuar këtu në relacionin që do të kemi mundësi ta shohim në komisionin përgjegjës dhe atë për dhënie mendimi, eksperiencave më të mira, por nuk duhet të shkojmë larg, mjafton t'i hedhim një sy Greqisë dhe Kroacisë për mënyrën e kategorizimit. Yjet nuk mund të jenë më vetëshpallje e pronarit të hotelit, por duhet të jenë një proces shumë i mirë dhe i standardizuar. Dhe pjesa tjetër ka të bëjë me regjistrimin elektronik të klientëve. Mendoj që jemi në kohën e duhur edhe këtë standard të vendeve të anëtare të Bashkimit Evropian ta kemi edhe në Shqipëri, pra në çdo hotel të Shqipërisë të ketë një sistem të integruar të regjistrimit të personave që rezidojnë, pra që akomodohen në atë strukturë hoteliere. Përfshirë këtu dhe një rast që e kam bërë publik bashkë me kolegët deputetë të Kavajës, zonjën Gjuzi dhe zotin Rakipi, lidhur me pamundësinë, por dhe paaftësinë, në fakt, rasti i Bashkisë Kavajë është rasti më unik në Shqipëri, ku një bashki pjesën e administrimit të mbetjeve e ka lënë komplet jashtë kontrolli, dhe ndërkohë që strukturat akomoduese, hoteliere, restorante duhet të kenë pa asnjë dyshim dhe pa asnjë lëshim një vend të caktuar të tyre për administrimin e mbetjeve. Nuk mund të shkojë hoteli apo restoranti t'i hedhë mbetjet në koshin.